Përshëndetje të dashur mi, qaku takon përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë me shumë kuptim, pra. Quhet keku i mbarësisë, pra, për vitin 2020. Çdo vit e hedhim, dhe vjet e kemi pas bërë për 2019-ën, tani do ta hedhim për 2020-ën. Quhet kështu sepse do të marrim një monedë, do ta mbështellim me letër alumini, do ta fusim brenda tek keku dhe do ta ndajmë në pjesë. Në kujt t'i binë pjesa me lek, ne do të them që ai ka mbarësi për 2020-ën. Këtë janë rekomandoj edhe ju, pra. Ka këtë kuptim ky kek që përgatisim për sot. Për përgatitjen e këtij keku duhen 100 ml vaj, 3 kokra vezë, 200 gram sheqer, 1 pluhur përpjekje, 1 vanilje, 350 gram miell dhe 3 kokra portokalli. Dhe shumë pak krip, pra sa kap me 2 gishta, sepse e don kripën pak. Vazhdojmë nga puna. Në fillim bëjmë thyrjen e vezëve. Pra është një kek që bëhet shumë shpejt. Hedhim sheqerin. Vaniljen. Pluhurin përpjekje. Vajin. Do ta bëjmë me rende pak lëvure portokalli, t'ja hedhim tek keku brenda sepse i shton shumë shijen. Do t'i ngrim me këtë pjesën e imt. Së bashku me përbërësit tjerë do të hedhim edhe një lugë gjille lëvure portokalli. Pra do t'i shtyrim 2 portokallat. Kam lëvurën e 1 portokalli do t'a hedhim atje dhe 2 portokall tjerë do t'i shtrydhem. 2 portokalle të shtrydhura. Dhe hedhim tek masa që kemi bërë gati. Tani i përzim mirë. Pra si që shikoni, masa është bërë fiks tani. Tani do të marrim me 2 gishta krip, pra kaq sasi kripe do t'i hedhni edhe ju. Do t'i hedhni tek mielli. E përzini miellin me krip. Edhe keni gati për t'ja hedhur kekut. Tani vazhdojmë avash avash, hedhjen e sasisë së miellit, pra. Edhe vazhdojmë i përzim. Dhe në këtë moment bëjmë edhe hedhjen e sasisë tjetër. E përzim derisa të bëhet një masë homogjene, pra që mielli të përzit komplet me përbërësit. Që mos ngelet asnjë dramc mielli, kemi thënë shumë herë këtë proces. Pra brumi është bërë për mrekulli, brumi i kekut. Tani kemi prerë portokallin e feta të hulla, siç më shikoni mua, siç i kam prerur, kështu do t'i prerni edhe ju. Kemi prerë letrën rrumbullak sa masinë e tavës. Tani do të bëjmë lyren me pak gjalp. E lym tavën poshtë në mënyrë që ku të piqet keku, të hiqet kollaj nga letra dhe njëkohësisht edhe letra të ngjitet për tavë mirë. E lym pra mirë edhe në ansore, në mënyrë që forma e kekut të na dalin kollaj. Mos ngjitet për tepsi. Do të hedhim pak sheqer pra në sipërfaqen e tavës.
Mund t'i vendosim më shumë, mund t'i vendosim më pak, unë kaq kam mendua. Pra, si që shikoni, shes se dallohet brumi është bërë shumë i mirë, pra. Tani hedhim tek tava. Në gjithë se përfaqen e tavës, njësoj. Brumin do ta hapim mirë, pothuajse në gjithë tavën, me të njëjtën trashësi, pra jo diku më trash, diku më holl. E veçantë, pra futja e monedhës, e kemi mbështjell me letër alumini, dhe tani në këtë moment asnjë pjesëtar i familjes nuk është këtu. Nuk do të ma shikojnë këtë ta fus. Do ta vendosin në këtë. Megjithëse edhe do të piqet, edhe unë që e kam vendos, nuk do ta moj mend, sepse do të rrotullohet, do të piqet. Ja, pra, edhe keku është i gatshëm për të futur në furrën e parë ngrohur në 180 gradë për 40 deri në 45 minuta, por edhe do ta shikojmë derisa ta marrë ngjyrën karakteristike të kuqrremtë. Ja, pra, dhe keku i mbarësisë tani sa është pjekur për mrekulli, tani do ta vendosim tek pjata e servirjes, tamam festive për festat që po afrojnë. Ja, pra, shumë bukur është pjek. Tani largojmë avash avash letrën e pjekjes, që ja kemi vendosur këtu. Do ta servirim të ftohtë. Tani do të bëjmë servirjen, pra do t'i hedhim pluhur sheqeri. Tani është ftohur dhe do ta provojmë se si kemi gatuar kekun e mbarësisë. Njëkohësisht, inshallah jemi edhe me fat, e na bjen pjesa e lekut. Ja, pra, sa i bukur ka dalë, i pjekur shumë mirë. Të dashur miq, kjo ishte receta që përgatita sot për ju dhe për familjen time. Ju falenderoj shumë për ndjekjen që më bët. Mos harroni të bëni subscribe te kanali im dhe shihemi në videon e radhës. Miru pafshim!